Ka vite që troket në dyert të policisë, por nuk ka gjetur zgjidhje. Gruaja nga fshati Alka i Lushnjës, e listuar mes 124 denoncueseve për dhunë në familje, vetëm për 8 muaj në Lushnjë, thotë se familjarët e saj e rrahin. Ata mbyllin gjyqin, unë rrivem ata bllokë gjyqin, thonë që i bën inspektori zonës. Të gjithë kërkojnë urdhër mbrojtje, por shumë prej tyre përsërisin kërkesën disa herë, sepse mekanizmi nuk funksionon. Kërkesat më shumë se një herë të urdhit të mbrojtjes do të thotë që kërkesa e parë do të thotë që nuk është kryer, nuk është zbatuar, kryesisht nga organet e qeverisjes vendore dhe komisariatet e policisë. Në qoftë se do zbatoheshin nga këto dy organe, atëherë nuk do të kishte më shumë se një kërkesë. Papunësia dhe ekonomia e dobët renditen si shkaktare kryesore të dhunës familjare në Lushnjë. Më e rëndë situata është në zonat rurale. Është rase ka plot, nuk është se s'ka rase, më madje gjykata mund të ketë ngarkesë në dhënien e urdhrave të mbrojtjes për shkak të numrit të madh të personave që i drejton policisë. Madje jo vetëm kur ka shenja dhune, por edhe kur ka shenja presioni, pra shenja debat verbal, shtetasit i drejtohen policisë dhe më pas me anë të formularit standard që plotëson organi policisë, i drejtohet të gjukatës rrëtit gjysor për katës për dhenin urdit të mbrojtjes. Êshtë anë ekonomike e parë, që sa vjen e bje, që sjell dhe pasojat psikologjike. Statistikat e gjykatës në Lushnjë tregojnë se tremujori i tretë i këtij viti ka rastet më të shumta të gjykimit të veprës penale dhunë në familje, me 56 raste, kundrejt 34 të regjistruarve në muajt e tjerë. 103 raste janë të denoncuara nga femra të moshës 19 deri në 25 vjeçe, me arsim 9 vjeçar. Nuk përjashtohen ndërheqjet e denoncimeve nga gratë për shkak të fëmijëve, siç ishte rasti i ndodhur 2 javë më parë në Gorre, ku burri dhunoi kunatën dhe bashkëshortin e tij. Dhe më pas, denoncimin u tërhoq.